për shkak të një gabimi të sistemit në aplikacion. Disa njerëz me fat ble një bilet aeroplani për vetëm 10 yuan kinez ose 1 euro e 30 cent. Linja aerore kineze China Southern Airlines njoftoi më vonë se nuk do të anulonte biletat për pasagerët që arritën të blenin me këtë çmim jashtëzakonisht të ulët. Të gjitha biletat e paguara dhe të lëshuara në momentin e gabimit në sistem janë të vlefshme dhe pasagerët mund t'i përdorin ato, njoftoi kompania. Lajmin për fluturimin me kostët të ulët nga qyteti jug perëndimor i Chengdu në Pekin u përhap shpejt në mediat sociale. Disa bileta janë shitur për vetëm 10 deri në 30 yuan kinez ose nga 1.30 deri në 3 euro e 85 cent, ndërsa çmimet fillestare të fluturimeve të tilla 7 ditë më vonë janë rreth 400 yuan ose 51 euro.